Do të kishte muzikë tash i qëra kështu. Ullërim, sa më mungojnë ato nënat që ullërasin. Ullërima e nënës. Nënat ullërasin. Ashtu i kemi. I kemi shumë të mira, na mungoni shumë. E sigur që për ndjekin tani nga ekrani, na mungoni të duham shumë. Po, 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 edhe hajde me në atë 5.000 lekë si se po e merë Bora. Kote ka, i ka intriga i qira. Edhe Bora dhe... ju a japë unë prapë. Seriozisht? Do e hapi qorape, do e hapi. Tani ne kishim menduar me Xhoto për të bërë një skeç në karantinë, që Xhota shkonte dhe takonte ata të sëmurit. E i rinde këshu zemra, mos e vrimë një pa maska për gjithë. Nuk ishte një skeç në fakt, ishte thjesht një mesaj që Xhota do të t'jep të smurve. Por qunat dole më të fort dhe une, se une dhe dhe ikin të dy qunat. Po, dhe... Për të mbështetur. Për shkëm vetë ne, për të mbështetur gjithë të preku i shqipë. I thasë pra, kje shqiptar, duhet japësh një mesaj shqiptarve, si shqiptar shqiptar. Dhe japë mesaj, thjesht... Thjesht të ikin. Thjesht jashtë derës. Okej. Okej, ishim me Xhotën sot, se se si më vjen të themi Ergen. Ishim me Xhotën. Përvoj edhe edhe ishim me Ergenin. Ishim me Ergenin. Jo, i bie shumë gjatë. Nuk më del. Ishim me Ergenin. Ka shumë bashkëngëllor ajo Ergeni. Po. Le me mbiemër pastaj. Po, po pastaj në kohën paskajore si është kjo Ergeni? Provoj edhe se unë se më mend. Paskajore? Paskajore? Ergenaj. Ergenaj. Nga Vlora. Nga Vlora. Okej, Xhotë, faleminderit të realisht ishe me ne sot. Dhe dhe me këtë mungesën e publikut. Se për tjetë për juve, blok. Kur të dua se realisht me zi të morëm. Me zi të pritëm, me erdhe. Kur të dua të vishë pra, thjesht me zi. Mund të përqafoni, mund të... Unë të dhja që do boja këto gjona. Unë kam një kushurit që më ka në Italia, plak nuk e ti kam që i kolë, po nese. Zemra, Xhota. Ishte Xhota. Ishte Xhota, mirë pashëm. Hik pa preke, hik pa preke, mirë pashëm. Hik zemra, qao, qao. Do të të marim në telefon. Parim ndërët. Mërë se ke edhe 127. Jeshtë do ju bëj blok. Dhe Samir është në fakt kur i ftuari të zëvëndëson edhe gjithë mungesën e publikut këtu në studio. Po, është shumë mirë dhe shumë bukur. Po. Si ke për të flokës ju i varti? Se nuk të qenë. Po, shumë të qenë. Si të ndrojë të ua? Jo, mështë të ndrojë më mirë. Po, mbajnë pisë lëqë e kështë që i shkë ndrojë. O, të shokë. Tak, një pyti të thua është femra me pëse ke kështë të flokë një. Po, shkojnë e bëjnë direkte. Një ku bërë, anë për mirë, qa do? Të bëjmë binjakët? Binjakës jam e të... Ne i kemi bërë, për i transmitojmë për ju. Unë mendoj se nuk duhet jemi më binjak si Ames. Vërtet? Duhet ta mbyllim këtu. Po, distancimi social, kem drejt. O, më mirë shu. Më mirë? Po. Sigur që më mirë. E, po si t'ja me bërdalë? Bërdalë? Lajmet. Shofim lajmet, çdo dash, ku do vesh? Kur të gjithë të tjerët e kanë të ndaluar të dalin nga shtëpi të vetme që do të lejojnë ditën e dielja nënat bashkë me fëmijët e tyre deri në moshën 10 vjeç. Lehtësimi u komunikua nga kryeministri Edi Rama në urdhrin e publikuar në rrjetin e tij social. Unë po t'alë, do vishni? Po t'i kësho, mama! Êshtë dita nënave, pra, do vish? Jo, vazhdo t'i, unë do la dje. Ishte dite pensioniste. Keshër mami! Gugu gaga! Më zdo të kitë kota i s'ka vërë. Mërë të ashtë kota.
duke gënjur veten gjithë emisionin e mbajtur me Romeo nuk e pranon dot, e pranon dot. Mungesën e publikut, adhurimin e publikut që përjeton Romeo këtu në studio, nëse shikimet me zemra. Nëse diku do të më bëni një pyetje, nëse ti do të ishe i verbër Romeo, si do ta gjeje rrugën për në shtëpi, përgjigjja ime do ishte nëpërmjet duart trokitjeve të publikut. Por ai mungon sot. Qa halësh kemi ne, ku e kemë mundjen ti? Unë them që ja dolëm sot, njërës rinit të qe, do t'a përbalojmë të gjithë këtë situatë, jemi të gjithë bashkë këtë përfshirë. Do t'jemi sigurisht gjithë bashkë këtë javë dhe javës tjetër, tek Tresat, okej, ditë në hënë ora 21.00 në Smaj dhe ditë në martë ora 21.00 vetëm në Vision Plus. Si jemi erës tjetër?